Mira besimtar kremtuan ditën e Abazaliut, festa më e rëndësishme e kalendarit bektashian. Shumë prej besimtarve kanë kaluar natën në teshen e Kulmakut, e shumë të tjerë u bashkuan para ditën e kësaj të martë, duke u ngjitur në malin e Tomorit. Ceremonia u drejtua nga kryegjyshi botëror Baba Edmond Brahimaj dhe më pas u vijua me koncert festiv. Që shikoni, ka shumë njerëz, ata vinë në ditë të ndryshme, nga 25, shkojnë edhe 500-600 mijë vetë që vinë vazhdimisht këtu, për të marrë uratë, për të marrë bekim, për të marrë dashurinë, paqen. Na vitin vit, që bërë në gjithë të re, dhe si vjetë për rrugën për të vajtë në malë të morit, kemi sjellë dhe ujtë. Gjatë 5 ditëve të peligrinazhit dhe pranvarit të Abazaliut, kur janë rite fetare kushdo pelegrin, falet për shëndetin dhe paqen në familjet e tyre. Kam ardhur çdo vit. Çdo vit kemi ardhur. Po pse vini? Vim, kemi besim. Besoj edhe kam ardhur që i vogël. Familjarisht vini? Po, familjarisht. Lodhe ka pak se është rrgjita e rrugë. Njerëz ka, po nga vitin vit ka ndryshim. Besimtarët që u bashkuan festës së shenjtë bën kurban që i ngjin për veten dhe familjet e tyre. Mali i Tomorit për bektashinjt konsiderohet i shenjtë pasi prehet shenjtori i familjes së profetit Muhammed.